Jo, përshëndetje shqipe, mister dhe të një videre për gamings. Sot kena me lutë Roblox, kena me lutë një eksperiencë tre që ka dalë. Jam këtu dhe me Savion, përshëndetje bro. O, përshëndetje Shqipe, përshëndetje vetëve. Edhe shqipe vendosu me lutë një eksperiencë tre që ka dalë. Ma në fund se këto eksperiencë atë kohë në fundi shumë jam të ivanu. Po. Edhe kena me lutë një qëtë eksperiencë. Edhe kështë në shqipa pju pëlqen avatari në Roblox. A, po Shqipe. A jeni të apë ju pëlqen Shqipe sa bukur e kumë bo? A, po. Me lo... Po, me logon e kanalit. Po. Faleminderit dhe pisa, vjesë edhe kjo më ka të regu që ishme ndrejtë, se unë e vetë s'kum ditë. Na, s'ka blen, po s'ka blen. E bro, një pytje e kam unë e për ty, pëse s'pe bënë edhe ti njejtë me logon tone? A, mjë ke vëlla. E, vëndë e benitit, mjë ke. E bëjt vëndë. Qështu shqipe me qëtë logo ku me lonë, tash mo avatarin e Robloxit nuk e preku mo. Po. Ajde bro hina te loja për dy veta ku është, që ku ku ka. Po, him. E të presim të mi. Do Po shtë ve... mund të kemë bërë që frikshme në, që e kanë vënë. Po i shalla e kam bët frikshme se shumë e kam vanu. Po. The repair man experience është loja. First person as të koka. Unë e bëj first person vet. Welcome to your first night shift as a repairman. Na që shpesho shqipe pas ke me regulu makina. Your job is to repair things around the house with the blue roof. Ajo, na pas ke me regulu shpijen. Good luck. E bra, e këtu? Po. Okej. Okay. Sa më ka dhe këtë Discord e nëherë për ka problem. Ring the doorbell, po thot me kërsit e në zile të shpia. Po. Ne që kemi këshu në regullu, më duket. Shpia. Këtëm që shpa bëka zile. No. Savio King, it A, looks like nobody is home. Se nga s'kush. That is weird. Maybe we should check the backyard. Do të me këshirë po thotë Savio mbra pa diçka. Po, ma. Sa o s'ka me sëmë. Check the backyard. Ja kam pradu backyard. A, të qa kësë këtë. Oh, dera qelë ko ka. The rear door is open. A, sa tërë shika, po pëse së në ka zanë ai flashlight? Po valojnë edhe une po më qudi që ishtë tonë kjo loj, mos me na dhonë flashlight. Ka, sa tërë, vetë shë drita e frigoriferit. Une jam të thonë, it's too dark in here. Let's try to turn Let's on try to the turn off. lights. A, me vetë drita. Pick up the flashlight. A me Robuxa ku ka, a Robuxa të eno. Apo dojsh ka... Në spak po qysh? Aja, a i vezë drita? Look like the power is out, po thot. Po shiet se rrimë u nalë. Let's see A, if që we një fillim can finar fix it. po... Po dhe që në fillim generatori. Ka... E, ata me kur gjenerator? Tash nga tregon me pik pytje. A, që ku ka. E që shpo ben kamë. Ha, sa së në delë, që shumë fillim, haj. Oh! Chucky, haha! Ha!
Kush ishte moj? Chucky bro, Chucky. A, po, Chucky po. Chucky ishte bërë se Sabini është një kukullë, fiks. Po bebe, së është e vërtet, po është, filmi është i frikshëm. Po. Turn on the light, po thot. Po në besoj më po më ndritot, aaa, me këtë dërën që s'po hapt. Po do t'ka me shku mbra, pa. Sa shumë zhumë po bëjnë këmë? Po be, shumë. O, hehehe. E, të mjë, o. Much better. A ka ku drita me ndesë, haq një ka vini këtë. Ndesë dhe tjo, bro. Këtë drita. Qka po shkru ndi qka fri që to? Haq një ka shpia e pa regullume, edhe po do të shka me regullume shpin. Që bro flashlighti? A ku e morë, bro? Që që tu ishkuon të qka dhoma? A mo veç një? A, veç për një për... Po, veç unë e... Po, veç për një person, pas ka që... Sa, shumë drit për bëjka këtë shlajke. Këtë shlajke. Shumë drit për bëjka. Najle një herë, se s'po na dohet. E, a me dohë mund dhe mi me marrë to? Po. Aha. Ti ku je bërë që në të shkojnë në vënd tjë? Jo me një... Dhe dhom gjumi qëto. Aha. Dërë të një, sva ka darë iqë, dhëm s'ke. Jo, ola. Me atë tja të të fort. E që kjo dera s'po hapë, dera kryesore. Ja, këto. Të garaj da. Good. Në të shdojrë, doj është kjo jump scare your friends. Po me robuxa. Po be? S'kom robuxa se t'kisha friksu, po s'kom. No, we should throw this trash into the dumpsters outside. Ah, me kosh. Një gjurë. Throw the trash into the dumpsters. E qëpa, ku jam? Ku është drakërësot? Aha, këtu, a? A, jo, asë to. A, këtu, bro, këtu, hajbë. Ku je? Ka dalë më së shpejti asë ku jam? Hajbë, këtu. E, këtu ishë në bërshin, kamë në da në e zëmë s'ke. O, bro, për shifë një najse në të lartë? Po, së kur gjo, bro, kjo. Ko ka shorë e druve. A, të. Vatë, ku shë paska në këte? Se di, e garante qakit është. Po. Let's fix this broken shelves first. A, mi regullu këto e shelfat. Po. Po një mena që t'pun e kena. Po, me i paru. O njerë shqipe kër e pashit eksperiencë me Nova thash mësë është me riparu makina. A, po. A, ma jo, kjo ka me riparu shpi. Kështë loj lezesme që nga po dërta një, hitë që frikësh me dërta një. Po volaj në bro, dhe këto eksperiencët dhe kohën e fundit, si jam bëtë i botë frikësh me qaqë? A, po. E vejën të evonu shumë edhe s'pe berit frikësh. Po sërë se po evonën ka shumë. Këto s'fjente. Lema të regulojën e qëto. U regulu. Qo kjo zhurm? Televizori. I'm coming for you. I'm coming for you. A po më nimbro? Po po. Ta... Ta është të vërësë si, ja? I'm coming for you, unë do vi për ty.
We should probably turn it off. Ha. O, nale, këtë televizor se më shurdoj. Çka me botash? Investigate the garage. Ah, garage. Ai, me detaj. Ah, the wires are visibly damaged. Let's fix them. We should turn off the power here before fixed any wires. Ah, po do shka me mbyll rrym. Po. Ah, më përpara, më përpara e kemi dhës, tani duhet me na. Repair the wires, po thot, me riparu që to. Ah, nuk pas kemi nartë rrymën e gjithë shpis. Veç, ja, veç garajit, po. Should work now. Let's turn, the power back on. Që unë e përshoj? Ok. Edhe punoj ka. Jebe shite, jebe shite, pa jam be punëtor, jam unë e be. Investigate the boys room me këshyrë dhomën e... djallit. E djallit. Let's look around. A, let's kontrol është. Pa gjithë shka në regull është. A, shelf atë, po thotë pro. The shelf's, the shelf's broken. A, këto shelf. Let's fix the, these broken lives here too. Shelves here too. A, tre shelf është. Okej. Okay. Ha. Oh, i ka dhe. Kush është? Ku. Bro, sa më ka friksu. Ku edhe mua, ej. Ah, çakin e nonës. Ka. A ku pa dhe me shku tani? Let's investigate the restroom, make sure banion. Ka shumë zhurmë kishte loj. Shumë. Ja restroom këtu është. Këtu bërë. The toilet. Better fix it. Toiletin e rëgur. Po dhe po. A që ka kërë brishka të qëmë. Me pastru? Po. Ah, e pastru. We will add this to the bill. Let's wash our hands. Mira durt. Ah, mira durt. Po. Se të shdo pun. A, këtu me nga duart. Ta shpejt, e kemi la. It's not working. Nuk po pun, no. Gjithë shkan këtë shpi ko ka e preshtoj shipe. I guess there must be a pipe leak. Po do t'ka mi regullu gypa. Hajde tash edhe gypa me regullu na. Ka. Ne bro, t'ka më regullu. We investigate the shack. Maybe that is where the water pipes are. Sebe po... Ah, ato t'u ba... Investigate the shack. Okej, okay. Kontroluar të shpinë e vodë. Po dëfka me dalë jashtë. Po. Këta e kasone këtu. A, ta një ku të shkojmë poshtë, kam në dalë e qimë. Look like the pipe we need to repair is down here.
E o bro rriti parë se jemi vemë e fëtë shtatë. Go underground, po thot shko për funi, aaa. Sa të? Let's turn the well. Na këtë vërë. Oooooooo! Fare efekti. Ka, sa të forë të kishë mbra të efektin. Me dhe mbojnë? No, let's go back up. Garant qëta ne këna bo, ose dhët me... Po, a isha më së ndalë jaj. Head back up. Oh! Ku je, obro? Obro, ku je? Unë kam myt! A të kam myt? Po. Ha, bro, së paska dash mu kësë të shpija. Qa me bo, bro, se dita. Ej, po darë vëm për nës. Po nejse, edhe kjo kohën pjesë e lojës ta, qa me bo? Po vetëm së kemi bërë përfundimin. U e më lujti. Me përfundimin e kesh pëllim? Po po bro, s'kem shë e bo. Po. Nejse shipe që kjo ke komplet do me thonë videoja me këtë loj, besoj se ju ka pëlqy. Kështu që shipe e marrë menja se ju ka pëlqy që kjo video dhe repairmen experience u kone e frikshme, nuk muj me thonë që su kone e frikshme. Pasha zoti na ka, na ka friksu të dëve. Pra bo, si do më në fund. Aty në fund shipe më ka friksu, ama qatë shumë ka friksu, më ka në zonë keqë sa që s'ko mujt as me bërtit. Pra bo. Kjo që shipe që kjo ke do me thonë videoj, a shihemi me në eksperiencë tjetër kur dalë, ku me ditë kur delë. Mas 2-3 muja, ku palje se kur delë eksperiencëa e tjetër. Kjo që shipe, mësarën me bo like, share, comment dhe subscribe, shihemi videon tjetër, mirë pafshim bro. Mirë pafshim bro, mirë pafshim, vjemë shipe, ka dhe nësa mundë.